Qeveria shqiptare me mbledhjen e sotshme të Këshillit të Ministrave konfirmoi edhe një herë angazhimin e saj për mbështetjen e zbatimit të reformës në drejtësi. Në mbledhjen e parë, qeveria mori vendimin për vënien në dispozicion të mjediseve të punës për Komisionin e Pavarur të Kualifikimit dhe Operacionin Ndërkombëtar të Monitorimit. Sot, qeveria shqiptare bën një hap tjetër të rëndësishëm. Miratoi vendimin e tij për vënien në dispozicion të ambienteve për kolegjin e posaçëm të apelimit, duke mundësuar kështu ofrimin e kushteve logjistike dhe infrastrukturore të nevojshme për funksionimin e tij. Me këto dy vendime, qeveria shqiptare i jep mbështetjen e plot infrastrukturore dhe logjistike për organet e vettingut. Njëkohësisht, qeveria shqiptare është angazhuar dhe shprehur e gatshme për mbështetjen e strukturave dhe mbështetjen financiare për pagat e stafit të organeve të vettingut, vendim i cili po diskutohet dhe në Komisionin e Ligjeve dhe që do të miratohet shumë shpejt nga Kuvendi i Shqipërisë. Me përfundimin e këtij procesi, organet e vettingut janë gati për të filluar procesin e vettingut të subjekteve të rivlerësimit. Gjej rastin që në emër të qeverisë shqiptare të shprehim angazhimin e plot të qeverisë për mbështetjen e zbatimit të reformës në drejtësi në respekt të parashikimeve kushtetuese dhe ligjore. Faleminderit.